Përshëndetje nxënës të dashur, mirë se po takohemi sërish me mua arsimtare nga nimit e pacullit. Në këtë njësi mësimore, do të mësojmë së bashku praktika e normave të shkruara dhe të pashkruara. Çfarë do të mësoni? Traditat, zakonet dhe adetet e pashkruara. Rregullat, normat dhe ligjet. Fjalët kyçe, tradita, besa, mikpritja, lojra tradicionale, rregulla, norma, ligje. Traditat, zakonet dhe adetet e pashkruara. Në përgjithësi, tradita e trojeve tona është trashëguar nga brezi në brez, ka qenë thjesht popullore dhe pa ndikuar nga masa e gjerë. E tëra është ndërtuar spontanisht apo ndoshta edhe në bazë të vullnetit të dikujt të respektuar, dhe që nuk i ka përfshirë të gjitha trojet. Tradita e njëjtë dhe tillë mandej është ndërtuar, zhvilluar dhe trashëguar. Të mos harrojmë që njerëzit kanë jetuar dhe mbijetuar me tradita që nga kohë e paganizmit. Edhe më tej ka njerëz që i zbatojnë disa nga ato, por në mënyrë të moderuar. Një ndër traditat mi vjeqare shqiptare është mikpritja e ngrohtë dhe bujare e mysafirit, si që shihet në këtë foto. Nderi dhe respekti që ja përkushtojnë mysafirit, që nga ardhja ti në shtëpin tonë e deri tek largimi ti nga shtëpia, tregon dukshëm bujarin, fisnikrin dhe zakonin e shqiptarit. Për shembull, mua më kujtohet një tradit kur gjyshja ime ka gatuar pite për darg ditën e ajte, dhe krejt vone kam kuptuar se pse pikrish ka zgjedhur ditën e ajte. Eni ka qenë perendia dritës tek paraarsit ton pagan. Adetet janë rregullat të pashkruara të sjelljes ose veprimit dhe zakonisht kanë të bëjnë me ngjarje të veçanta familjare, si fejesa, martesa, lindjet, festat e tjerë, për shembull, adet që të fejurit të mbajnë unaz. Ose është adet që për natën e vitit të ri të stëliset bredhe e tjirë. Njëri ndër virtytet më të lashta të popullit shqiptar është edhe besa. Besa është një zotim sëlem për të vepruar bashkarisht për një qëllim të përbashkët. Besa jepet në përmjet fjallës sënderit për të përkrohur dikë ose për të lidhur me të. Si pas traditës shqiptare, në moment kur jepet kë zotim, atëherë personi që është pjesë përbërës e kësaj lidhje, duhet sakrifikuar edhe jetën për të përmbushur betimin. Njeriu i cili mban besën quhet njeri besatar. Lojra tradicionale. Lojra dhe arktime popullore kanë qenë një element shumë i rëndësishëm tek gjeneratat e vjetra, të cilat kohën e lirë gjithnjë e kanë shfrytzuar për të arktuar e njëkohësisht për ta mbajtur të bashkuar shoqërinë, familjen e kështu me radhë. Ne veçuam lojën e filxhonave dhe lojën e vijave. Loja me filxhona. Kjo lojë në disa vendbanime aplikohet edhe sot e kësaj dite, sepse aktimi që kjo ofron është i pazavendësueshëm. Kjo lojë praktikohet në udhaj, zakonisht nga meshkujt të ndarë në dy grupe, ku në një tabako me filxhona njëri grup e fshehu nazën dhe tjetri duhet ta gjejë dhe anasjelltas. Ajo që e bën më interesante lojën është fakti se grupit i cili nuk mund ta gjejë unazën i këndohej këngë me motive qesharake. Loja e vijave. Kjo është një lojë që kryesisht është luajtur nga vajzat e reja, të cilat për mos t'i penguar nënat në punët e shtëpisë, ato kanë luajtur lojën e vijave duke përdorur një pllakë e cila kryesisht ka qenë nga qeremidët dhe disa katror të vizatuar në tokë të thatë. Ku më pas, duke kërcyer me një këmbë, është dashur që pllakën ta lëvizin nëpër katror nga fillimi deri në fund, varësisht nga përbërja e katrorëve dhe rregullave të lojës, të cilat i kanë vendosur para fillimit të lojës. Rregullat, normat dhe ligjet. Rregulla, mënyrë e caktuar e veprimit ose sjelljes. Në çdo mjedis zbatohen rregulla të ndryshme. Rregullat në shtëpi. Familjet kanë rregulla. Rregulla ndihmojnë jetën e familjes. Ato ndihmojnë anëtarët e familjes të respektojnë njëri tjetrin. Rregulla në mjedis publik, në ambientin shkollor dhe institucione tjera janë të domosdoshme. Normat. Norm, rregull e caktuar ligjore ose morale për sjelljen në jetë a në shoqëri. Çdo grup shoqëror ka normat e tij të veçanta të sjelljes, të cilat anëtarët duhet i pranojnë dhe respektojnë. Normat rregullojnë jetën e mbrendshme të grupit shoqëror dhe ndihmojnë në përmirësimin e marrëdhënieve ndërmjet anëtarëve.
Ligjet janë rregullat të rëndësishme të vendit e të ngjashme me rregullat të shkollës. Ato mbrojnë njerëzit dhe pronën. Në qoftë se nuk u bindeni këtyre rregullave, ju jeni duke thyer ligjin. Në qoftë se policia beson se ju keni thyer ligjin, atëherë ajo ju dërgon në gjykatë. Është gjykata që vendos nëse ligji është shkelur. Publiku duhet të jetë i mirë informuar për gjërat që nuk duhet të bëj dhe që dëmtojnë të tjerët. Falënderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim.